Përshëndetje, përshëndetje. Jemi sot live me Pagjurm si çdo ditë ora 16 në Report Televizion. Është përshëndetje në fakt të ndryshe nga sa bëjmë ne çdo ditë, duke qenë në backstage, përgjegjësia këtu në sken është tjetër gjë, është më e madhe. Gjithsesi do t'ua lë surprizën për çfarë do flasim sot, kolege, sot deta dume. E, sa bukur, sigurisht shumë bukur dhe mbien mirë që sot në këtë ditë të fundit të sezonit të 2022-shit, ju e nisët e bët hapjen dhe ishit fantastik. Do uleni se mi të ftuarit e mi sot? Mirë se erdhët të dashur miq, jemi live në Pagjurm, këtu në Report TV, do të jemi shumë minuta në transmetim live dhe sigurisht dihem e lumtur që kam të ftuar sot stafin tim, kryeredaktoren e emisionit Elda Lamja. Mirë se erdhe. Faleminderit. Ti je pjesë e Pagjurm, por në këtë studio ju uleni për herë të parë. Po, patjetër, po jemi pjesë e përgjegjësisë së të gjithëve. Ne bashk punojmë nga mëngjesi deri në mbrëmje, kështu që kjo është e pandashme. Gjilda Durishi, përshëndetje dhe mirë se erdhe, gazetaria e emisionit Pagjurm dhe Frar Drista. Mirë se erdhe. Si ju duket kështu skenografia kur jeni të ftuar vet? Se më kritikoni pa fund mua kur jam në transmetime live me historira. Për herë. Ne sot të flasim për përmbylljen e vitit. E në fakt shumë historira që kemi trajtuar bashk, duke nisur që për vitit 2018 së bashku Elda, Gjilda e cila ju shtua stafit po në fund të vitit 2018 dhe Frardi që është më i riu në staf që je në sezonin e dytë. Sa u bëre Frard? 15 muaj. 15 muaj. Historia të vështira që unë çdo ditë kur vi në punë e shikoj shumë qartë tek ju, stresin, lodhjen, por edhe atë energjinë tuaj për të punuar për historitë dhe informacionet. Besoj që unë jam pjesë e juaj, padyshim, por ne në këtë punë të përditshme hasim plot vështirësi. Pse më rini kështu të heshtur sot? A jeni në zyrë? Shika, vështirësitë janë pjesë e punës, dhe vështirësitë në një emision investigativ siç është emisioni për Pagjurm janë edhe më të mëdha. Duke pasur që parasysh që historitë kanë problematika të ndryshme, kanë përcjellin le të themi edhe dëshmi që na vinë për gjatë gjithë transmitimit tonë që duhen përpunuar informacionet të ndryshme që kërkojnë edhe investigimin pas për cilë të publiku atë që është e vërtet dhe reale, por edhe për të, jo vetëm për të dhënë shpres familjarve, por edhe për të cilë atë që është konkrete, pa kaluar në fryrje të një dëshmie dhe pa ju dhënë shpresë të kotë familjare të cilës shpresojnë që të kemi një lojë. Teleshikusi i Report TV, emisionit Pagjurm, shikon finalen këto, por se çfarë ndodh në zyrat tona, pikërisht kur vjen denoncimi i parë që merret nga ju, si punohet ato skaletat që ndërtohen të gjitha, është një punë goxha kolosale. Ndërkohë, sot ndua të sjell momente të bukura që vërtet i kanë shumë emocion, i kemi përjetuar bashkë, unë sa ere kam kapur Gjilden në zyrë duke qarë, Eldën duke fshirë sytë dhe duke ulur kokën, Frardi që del dhe merë një cigare. Janë momente vërtet që edhe unë, pa dyshim, ju më thoni dhe më kritikoni, si nuk i derdhë dhe njëra të lotët në transmetim live. E kemi thënë shpesh edhe bash kur kemi diskutuar në po. Shiko, unë e di shumë mirë, sepse të njofë prej shumë vitesh, që ndjeshmërinë ti e ke së brëndshmi. Me gjitha të, ne do duam që të kesh një moment që ta përshfaqësh atë që ke brënda teje, pavarësisht se ti përjeton, ashtu si kurse të gjithë përjetojnë bashkë një datë momenti, emocione për historitë që ndajnë bashkë. Unë kur hynë në këtë studio dhe në momenti që Sara hedh siglën, unë hynë me një mision. Dhe nëse ka momente vërtet të trishta, këtu nuk do ndodhi kur. Raste që ke lotuar edhe në studio. Ka notuar në studio? Po. Ndoshta mund të ketë ndodhur për gjithë një letër. Odeta mos harroj që Gjilda është arkiva e Pagjurm. Arkiva, arkiva. Mban të gjitha shën. Nëse ne duam diçka të rikthejmë, ne te Gjilda shkojmë direkt te kompjuteri i Gjilës, është arkiva e studios së emisionit Pagjurm. Përpara disa kohëve ne kemi sjell historinë e Selim Llocha. Llocha. Një histori që një person i humbur filloi më njëherë denoncimin dhe ka pritur kush? Gjilda më duket. Mhm. Gjilda. Rasti Gjildës, po. Erdhën informacione që u pritën nga Frardi, nga gjithë stafi, i kujtojmë pak ato momente, do na ndihmoi Sara, regjia në ato momente, kur ne e kemi gjetur dhe e kemi sjellë në studio dhe ai është takuar me vllajën dhe kanë qenë momente vërtet magjike i quaj ato momente. Kur i shikojmë pas kaq kohësh, sepse në momentin që ti përfshihesh në historia ku e kemi momentin. Përqafimi i dy vëllezërve. Ka qenë shumë emocional. Fakt qoftë do të ketë mundësi regjia pak efekt audio. Audio në studio.
Ka qenë befasues në fakt për të vllai në studio. Dhe ndërkohë që vëllezrit qanin, ne qanin mbrapa kuinte. E di, e di. Un kur kam kufje dhe mbaj kufje, i dëgjoj të gjitha çka ndodh në regji. Shikosh, përgjegjësi e madhe të ruash edhe sekretin tek familjarët, sepse ka ardhur në mënyrë të papritur, madje unë mbaj mend që Gjilda ka shkuar në qytetin e Vlorës, atje ku e ka marrë dhe e ka sjellë ai kurale. 11 shkurt të vitit 2022, ne kemi arritur ta gjejmë pikërisht të djalë nga Elbasani, Gjilda të shkojë në Vlorë dhe të na i sjellë emocione të papara, por kishte probleme ky djalë në cirkuitor. Ai kërkohej nga policia. Se vërtet. Ndërkohë punonte si çoban në Vlorë dhe na ka marrë personi që kishte punësuar Gjilda. Po. Dhe ishte si dyshuar në një vjedhje që kishte ndodhur në fshat, problematika ka vijuar dhe pas gjetjes së loqjas. Pa tjetër. Se është paraqitur i vllain në polici, ka dhënë dëshminë e tij, ai vetë ka dhënë deklarimet e tij lidhur me humbjen më pas edhe për rastin që kishte ngarkim për cilin akuzohej. Ndërkohë që ju jeni lidhur edhe pas gjetjes, ndërkohë që Selim Lloçja shëndoshë mirë tashmë, jeton në shtëpinë e tij në Elbasan dhe ka kontakte të rregulla me gjithë familjarët. Do të kalojmë në një tjetër moment frart, një djalë që u gjet në burgun e Amsterdamit. Po, Enea Lekaj. Po. Kujtohet shumë mirë ai rast. Edhe mua më kujtohet shumë mirë. Ishte një nga momentet më emocionuese për mua, përveç faktit që ishte një punë të gjithë stafit, por mënyra se si u gjet ai djalë, sigurisht me ndihmën e ambasadës. Në burgun e Amsterdamit, po? Në ambasadën sonë në Holland. Ja, i kemi momentet, momentet, po? Alo. Po zëmra. Enea. O shpirt i mamit, o mur të keqet. Ça po bën mur? O zëmra. Një nën që i jep telefonin dhe i thuaj fol me djalin transmetim live, janë vërtet emocione. Ambasada na kishte lënë një numër të një belgu dhe unë që madhe anglishtën time të çalu komunikova, gjeta numrin e djalit. Dhe ky ishte një nga momentet më emocionuese për mua. Nëna nuk e priste, apo as ne nuk e pristim që ai të telefononte djali nga burgu, të telefononte në ato momente. Dua të them që zonja, zonja Shero Lekaj, më ka emocionuar shumë. Më shkruan një ditë në rrjetin tim social Facebook dhe më thot frard, mos ndoshta të bezdis me like dhe komentet që të bëjnë për foto, dhe unë i them jo as pak. Dhe thot, e bëj, thot, sepse duke qenë se djali nuk e kam, sepse Enea do të tende në burg, nuk e ka shlyer atë dënimin. Po? Dënimin. Duke qenë tha se djali nuk e kam, kur shoh fotot e tua më kujton djalin, se duke qenë se ti ishe pjesë e rastit. Ndonjëherë unë kuptoj që ne gazetarët kur lidhemi me këta familjar, flasim gjatë, sa zgjasim kërkimet, kur arrim të gjetja dhe bëhemi pjesë e familjes së tyre. Unë besoj që ne kemi hyrë në shumë familje. Ndërkohë që i fetë Sherifi u gjes një e moshuar në vitin 2014 pa ndjenja, këtu në kryeqytet në Tiranë, dhe banorët e zonës e gjetën këtë zonjë, të pa identifikuar, nuk dini se kush ishte, e dërgojnë me njerë në spitalin e Traumës. Ajo qëndroj aty, mori gjithë shërbimin e dur, dhe më pas, bluzat e bardha nuk dinin ku ta qonin, dhe me njerë njoftuan policin. Kjo e fundin dhe bashkëpunim e gjithë institucionet vendosën që këtë të moshuar, të pa identifikuar, ta qonin një azil dhe e quan në azilin e Poliçanit. Dërkohë që ishin punojësit azilit të Poliçanit që kërkonin që ne ta identifikonim i fetë Sherifi dhe t'i gjeni familjen. Janë momente që regjia do na ndihmoj dhe këtë rast e ka patur po Gjilda Durishti, që ka udhëtuar në vendlinjen time dhe momenti që kemi gjetur djalin. Kush e kujton historinë kur djali u lidh me pajgjurmë dhe tha me ty është lidhur? Është lidhur në transmetim live, në fakt, ai ka komunikuar drejt për drejt, nuk ka dashur të bëj, po themi një të flas, por gjithsesi ka preferuar që të flas një herë me ne për të kuptuar se si e kemi gjetur neve nënën e tij. Dhe më pas ai nuk dinte asgjë. Ai ishte në kërkim të nënës, por ai nuk dinte se si kishte përfunduar nëna e tij në një azil. Ndërkohë Gjilda, udhëtimin drejt policanit e ke bërë ti. Po. Dhe ke marr djalin dhe e ke çuar në azil. Mi tregu ato momente. Jemi takuar herët në mëngjes, jemi nisur nga Tirana, nuk ka qenë vetëm djali, ka qenë edhe nusja e tij, djali, nipi i fetes, kemi shkuar në Poliçan, gjithë rrugës vetëm pyeste djali, kishte shumë emocione. Dhe normal, sepse kishte shumë vite, ai e dinte që nënën e kishte të vdekur, që në moshën 2 vjeçare. Dhe pas 37 vitesh të mësosh se nëna është gjallë, ndodhet në një azil. Kishte humbur dhe kujtesën. Po. Ajo kur shkuam, nuk e njohu djalin. Nuk e njohu. Jo. Ndërkohë kemi pasur kontakte me djalin dhe më vonë, i cili shkon tani dhe viziton shpeshherë. Nënën, si është gjendja e i fetes? Vazhdon të jetojë? Po.
Atje vazhdon të jetoj, është mirë, por ka vështirësi në kujtesë. Si, ajo ende nuk kujton se kush është dhe kush është familja saj, historira që janë trajtuar për gjatë sezonit kaluar dashumish këtu në studion e emisionit Pa Gjurmë. Po të shikojmë të këto pamje, në fakt, po, se jam duke, mua më ka rënqetur, në fakt, historia e i fetes. E i fetes, sepse ndoshta është ajo shpreha që gjithë do shkojmë në këtë bosh. E kemi audio regjia të lutem, është momenti... Ja dhe Gjilda, shu djali si qanë. Djali ka qenë i përlotur gjatë gjithë kohës. E në fakt të takosh nënën, pas 37 viteve, dhe të rritesh me idenë që nënat ka vdekur, kështu ishtë, e kështë mësuar djali lajmi, kure këshin, kure e kështë pjotur se kush është nëna ime dhe kondodhet nëna ime, i këshin të reguar se nëna jote ka vdekur, ndërko që a ishte i gjallë dhe kështë e përfunduar në një azil. Momente vërtet të paharrueshme, momenti që kemi shpallur gjetjen, pikërisht i fetë Sherifit, që i gjetën familjen dhe djalin e saj dhe ata kanë kontakte dhe urojmë të mos ndahen më kur. Ndërko që Teuta Ramani, një vajzë, është një nga historitë që mi marrë bashkë në fakt, pra Ardi nuk a qënë atë periud, nuk e di Gjilda, ti ke asistuar në historinë. Ka qënë një histori shumë e vështirë, gati 22 vite në mos gabofsha e humbur, kishin humbur gjitha shpresat. Në 1998 ka humbur Teuta Ramani. Edhe shpresat tona ndoshta si edhe në aspektin e gazetarit, sepse të gjitha informacionet, dëshmit, çdo gjë ishte shteruar dhe Teuta ndoshta nga familjarët konsiderohej e pajetë. Për shkak të viteve që kishin kaluar dhe ajo nuk ishte bërë e gjallë. Pjesën tjetër pasaj se çka ka ndodhur në backstage, dua ta tregosh ti sepse ka qenë shumë emocionuese në fakt momentin kur na ke thënë që Teuta ka marrë vetë në telefon. E në fakt ka qenë një nga momentet vërtet emocionuese. Unë kam qenë në shtëpi, ka qenë ora diku rreth 23 mbrëmjes. Kam qenë shtrirë në krevat. Unë e bëj mend se ma ke treguar me detaje, por për publikun ti din sa gjëra për cilat vërtet janë dhe më bie telefoni i punës dhe pash një numër të huaj me prefiks të huaj. Mos e themi shteti, se nuk e kemi zbuluar. Dhe thash, kush ky person që kujtohet në këtë orë të marrit dhe hap, dhe dëgjoj një femre që e fliste shqipen gjysma. Dhe më kërkonte kontaktet të familjes Ramani. Të lutem, tha, më ndihmo të kem kontaktet të familjes Ramani. Thash, po ju kush jeni që e kërkoni të familje Ramani? Unë jam Teuta, a e dini ju si jam të quarë nga krevati? Kam e në hërë. Kjo ka që një moment vërtet dhe të kam telefonuar ty. Po, është e vërtet. Të kam të zjova nga gjumi, kemi gjetur Teuta Ramani. E shë unë edhe tani emocionohem fakt, sepse është një nga historit që ngele në memorien fakt edhe për shka këtë, po themi, vështirësis që kanë si një gjarë. E qartë, qëfar nuk nga ishte thëmë për Teuta? Po, sigurisht, po. Lumë informacione që imi përqënduar në Angli. Qëfar është një histori pa shkaq vitesh, është... Në quan me dëshimtarë të jo vajtë, qëfar nuk nga thëmë për Teuta Ramani, ndërkoj që Teuta Ramani, në fakt që bërë një jetet e vështira, ishte trafikuar në vogë. Ke kërcyer në studio, Teuta? Për vajzë do t'a bësh. Babaj zonë të është. Sepse shumë e staj lukë që janë. Edhe unë po dritem, edhe unë kam emocione. Të gjithë kemi ndje emocionet një ta. Zoftë, zoftë. Një muzikë të letë nga vunë. Shumë faleminderit. Që që do përcejmë se e mbajtëm fjallën. Dhe do t'a mbyllim da shumë ishë mbrëmin e sot me këtë muzikë. Dhe me 28.9.2020 kemi mbyllur atë mbrëmje me plot emocione realisht në studio në emisionit Pa Gjurmë. Dhe ndërkohë e kemi ftuar në nësërish në studio. Ajo u dhëtoj jashtë, shkoj e takoj vajzën, njohë dhëndri, njohë nipim besën, asoli foto. Dhe sinqerisht, unë, kur them unë, dhe sa e ndë njerë që, në fakt, unë zdujtë them unë, në dujtë them ne. Por më ndenë një unë, ju garantoj, nëse them unë, jeni dhe ju. Kur bëjmë emisionet të tila dhe hymë do njerë në YouTube dhe i shikojmë, nuk e di, është një emision vërtet fisnik që mu themë s'duhet të ndalim, dhe të vazhdojmë sërish së bashku. Jo, s'ka thë njëri që dhe të ndalim, kush ka thë njëri? Unë uroj që ju të vazhdojnë i rrugëtimin gjatë, si jemi së bashku këtu në Report TV. Dhe ndalim i pak tani tek historia e Bleona Matës. Për para disa jave, le të themi. Është historia e gjithve, në fakt. E të gjithve, është bërë mediatike. Kushtu nga pyet ne për historinë e Bleona Matës, qëfar u bë, u gjetë, apo jo, përfshirë këtu edhe lajmet e rreme që dalin hera herës, është gjetur, është... Dhe ne kemi sjaruar shpesher për të
qartësuar edhe publiku në lidhur me frarti që pre telefonatat në regji. Sa telefonata vin për Bleona Matën? Pothuajse gjysma telefonatave janë për Bleona Matën. Do me thënë kërkojnë informacion dhe unë gjej rastin në këto momente të gjithat ure njerëzve që më shkruajnë në rjetët sociale, edhe në adresat e emisionit pa gjurma, apo edhe në report të vë, mesaje pa fund që vinë, a është gjetur Bleona Mata. Bleona Mata dashumish fatkesish nuk është gjetur akoma. Të gjitha lajme që ju lexoni në rjetët ndryshme sociale janë fake, sepse ajo vajzë që humbi majin e vitit 2010 në maj të pikëllimës, vazhdon të jetë ende e humbur. Nëntorin e këtij viti në fillim, të këtij nëntori, së bashku me të tre, Elda na mungonte, u nisëm drejt fshatit Zapot dhe shkuam pikërisht tek vendi ku ka humbur Bleona Mata. Nuk ishim qenë asnjëherë dhe ishte era e parë. Kemi pak audio regjia? Po, kam ardhur mbas 13 vitesh. Po të takoj. Nën fat keqe. Edhe për bukurien ka qenë era e parë, domethënë pas humbjes, domethënë pas 13 vitesh që shkonte atje. Ndërkohë ne po e mbyllim këtë vit, por janarin do ta nisim fuqishëm me historinë e Bleona Matës. Patjetër. Prart, dëshmi që ti e mban në kompjuterin tënd. Nuk do të zbulojmë asgjë. Jo. Nuk do të zbulojmë asgjë mes ditën e sotme. Jam i sigurt që zonja Bukurieve Izi është duke na ndjekur, por ne kemi pasur kontakt edhe me avokatin Idaj Beshiri që ka marrë përsi për rastin. Ka arritur të siguroj një dosje. Po. Kaç mund të themi? Kaç mund të themi? Ua, a dua t'i gatësmoj të nxjerrë një detaj? Jo. Jam pjesë e asaj. Por ajo që është e rëndësishme është që ne janarin do ta nisim me Bleona Matën, kërkime e investigime që po bohen, me shpresën dhe të lutemi që të zbardhim të vërtetë, sepse ka kaluar shumë vite. I bie jetë sot vajza 18 vjeç. 18 vjeçë. Domethënë në gusht këtij viti bën të 2023-shit, le të themi, bën 18 vjeç. Mbush 18. Rasti që diskutuam pak minuta më parë i Rahmanit, na jep forcë që mos ndalojmë asnjëherë, domethënë se edhe pas 22 vitesh, pra është gjetur. Kështu që ndonjëherë vitet nuk kanë të thonë. Në brazën historive, në fakt të largëta që ndoshta askush nuk beson se mund gjenden, ka qenë edhe rasti i Bukurie i zonjës Dervishi, i cila la tre fëmijët, e mbaj mend se kemi bërë edhe titull në fakt në web, la fëmijët të tre në kasollën e baktive. Dhe u gjetë në Sicili, dhe fatkeqësisht ajo humbi. Në 94 humbi. 94 dhe u gjetë në 2021. Dhe gjatë kohës që ajo rezultonte humbur, humbi nga kjo jetë edhe një djalin e vetë të saj. Ishte dy vajza, një djalin. Mirë, stafi, ka ardhur momenti të shkojmë në reklama, se këtu në transmetime disi fluturojnë minutat. Si ku mos i fusim ato reklama. Jo, jemi të detyruar, marketingu e ka humbur dhe të fusim reklama. Mirë, kalujmë në reklama, rikthehemi bashkë në pjesën e dytë. Jemi rifjo në pjesën e dytë të dashurmiq, jemi live këtu në Report TV me emisioni pa gjurëm dhe në studio kam stafin tim. Duaj që këtë vit ta përmbyll, pra jemi në 30 vjetor, një ditë për para vitit të ri, ta mbyll me stafin tim, me kryeredaktoren Elda Lamja, me gazetarin Xhila Durishti dhe gazetarin Frear Dërista. Tani, a të them një sekret vogël tani që më na them bie emër? Sekretet nuk thuan. Jo, nuk thuan sekretet. Jo, sekret, domethënë është një gjë që ne e bëjmë. E bëjmë shaka me slash. Mirë, thua. Atë një herë mirë mbi emrin. Ti nuk e ke Lamja, e ke Lamja Hasanbelli. Je martuar vajzë dhe quhesh Elda Hasanbelli. Ndërkohë, ju në zyrë kur ne qëndrojmë, ndonjëherë un vinë në mëngjes, ulem atit te kompjuteri im, ndonjëherë arroj t'ju them edhe faleminderit për punën që bëni, ndonjëherë arroj dhe t'ju përqafoj. A, nante, tani, jo, mos kalojmë të kjo pjesë. Jo, ndodhë kjo. Se ne e nënkuptojmë të gjithën. E nënkuptojmë të gjithën. Të merë puna, të merë ajo e përditshmja që ti sa vjen bës kaletën, gjitha kush rasti, frarë pësë është kjo, e nda pëse nuk është kjo, ku i kemi, a imi gati, dhe unë arroj në fund të ditës ju të thënë faleminderit, juve të treve. Ju që punoni me orë të tëra, sinqerisht, për këtë emision pa gjurëm. Ne punojmë gjithë bashkë dhe kjo është e rëndësishme. Pra ne kemi një gjuhë komunikimi të heshtur. Por ka mundësi që edhe në transmitim live unë e kam shumë të vështirë të flasë. Ju më njini që unë kam tipi që bëj shumë lajka. Po. Do këtheni nga monitori, kam bërë një kartolin për ju. Regjia më ndimoni. E dashur Elda, rrugëtimi jo nisi tetorin e vitit 2018 në Report Televizion.
ku të dyja morën përsi për një mision, aq të vështirë por dhe fizik. Pranove me të parën, ti ishe pjesë e pagjurm dhe ti qëndroje me orë të zgjatura në zyrë, duke harruar edhe vogulushin tënd Eden. Orë të shumta qëndrimi bashk, që s'mundem t'i numëroj dot tani. Ku kemi qeshur, kemi qarë, jemi zënë dhe jemi lumturuar për sukseset e çdo gjetje në Transmetim Live. Faleminderit, është pak. Studentja bukuroshe që këmbulli në fund të sezonit të parë ishte pjesë e pagjurm. Kjo është Gjilda Durishti, apo e vogla si që kam dëshirë të thrasu në zyrë. Por nga zënjush, sot ka ndruar status, na ka ikur nuse në kuks, dhe ndrin e kemi djalë të reportit. E dashur Gjilda, erdhe studente, dhe sot jam e lumtur, që kem baruar studimet e larta për gazetari dhe punon çdo ditë më shumë për kushtim. I vetmi djalë që kam në staf, jo pa qëllime lash në fund. Frear Drista, i pari që hap çdo mëngjes zyrën dhe i fundi që del nga zyra, punëtor, shumë punëtor. Propozimin për të punuar ja kam bërë unë para dhe kujtoj fare mirë emocionet e tua të para në ekran. Sot je bërë profesionist dhe çdo ditë më shumë kërkon perfeksion. Sa gjëra do doja të thosha për ty Freard, por do t'i lë për një herë tjetër. Ju falenderoj që punoni dhe më dëroni mua. Ju kërkoj ndjes për gjithë shqetësime që ju kam sjell në vendin e punës, por gjithçka e kemi bërë për të mirën e emisionit pa gjurm. Por mos haroni, edhe në 2023-shin unë do jem e njëjta. Gëzuar stafi im 2023-shin. Faleminderit. Faleminderit. Por nuk duaj që të lutoni. Faleminderit ty po. Nuk ti kishim borxh këto lot, me thënë drejtën. Në këtë kemi qarë asnjëherë kështu. Në këtë prag feste, ndryshimi viti, na duhet të mos qeshim, të bëjmë. Ne un falenderoj personalisht patjetër edhe në emër të kolegëve. Gjithas si do të fare. Prandaj sot ti thoje mua, nxito shpejt, Ilda, shpejt, kemi shumë gjëra për të bërë. Prandaj ti ishe në montazh gjithkohë sot. Doje pa tjetër të më nxirje mua nga montazhi. Falenderoj nga zemra që e ka bërë këtë kartolin në kohë rekorde për ditën e sotme. Sepse unë doja me këtë kartolin t'ju falenderoja juve. Sot o detë më ka gënjur që në mëgjes. Në orën 8 deri sot, deri tani. Dhe vetëm ka gënjur. Ua, mos i nxirin të sekretet. Ore, kjo pema ju përqen juve? Ra përqen shumë kjo pema, unë me zi po pres që t'hapim edhe shampanje. Shampanje, është për në fund ajo. Ore, shikoni diçka të çuditshme të kjo pema juve? Te pema, Ilda. Përse unë jam detajiste kjo edhe për shkak të... Së unë se shikoj një gjithu të pema që nuk shkon, more. Ha? Dale një sekundë, se ta shi na... Të dhuratat poshtë. Dhuratat? Nuk janë dhuratat. Atër janë dhuratat dekor. Musu meni ma to. Pema, pema, ka diçka që shkon? I mungon një ulli lartë. I mungon një ulli lartë, për një imi ju e vetë. Ore, se qka këtu që s'duhet jetë e kjo pema? Po, ti e ke fshehur aty dhe ne nuk shohim që... Ore, qa janë këto? Qa këto këpun të bëjtë? E që janë për Gjilda? Jo, jo, jo. Për mua jo. Jo, jo, ti. Sepse kërë redaktore, ne kemi shtatë zonë dhe dhe nga sjeli një djallë. Ua! E shikon? Mbare mirë kjo shtatë zani. Dhe jemi të lumëtër, dhe bëshë në për herë të ditë. Sa herë të porosita? Mos! Po më mirë mos ta kishe porositur. Këpucë blu. Se ne vetëm për para pak ditë dhe kemi parë gjinin që ishte vjallë, në me zi popërisja dhe rria gjinin. Dhe Edeni do bëjt me një vla. Si ndihesh, Elda? Unë ndihem e lumtur, nëna më e lumtur në botë. Gjithmonë e kam djerë dhe kam përjetuar brënda vetës time që unë me tipin që kam... do jem një mama qunash dhe kështu ndodhi realisht, pavarësisht se unë vdes për goca dhe gocat ndun shumë të pak të në edhe në tek... është Amelia i me që ndes për të një. Amelia është pa diskutim, Amelia është pjesë. E diti Elda? Edhe Justafi. Vjen Elda dhe mi jep lajmin e mirë, por tha të lutem mos të flasin. Pra ardhi me Gjildën e kuptua ndryshimin. Më kjo Elda pësë është bërka që e bukur?
Çfarë ka? I thashë mos frizni. E da mbare mirë. Faleminderit. Shumë faleminderit. Dhe më bëj çifti që shumë faleminderit. Edeni do bëhet me një vllah shumë. Shumë faleminderit. Po e dini juve që një zonj më merrte në telefon, më shkruante. Mhm. Thash po kush është kjo zonj? Që më merr, më shkruan. Më frart. Se di. Hajde. Unë nuk di që ose. Po ti Gjilda? Unë tash jam. Po unë po shokohem në çdo minutë që kalon tani ses. Ka shumë. Po Sara na vendosin çik tash kush është kjo kjo zonj? O baboj e ne. Sara, na i vendos pak atë zonj. Festave të fundvitit. Dua të bëj një urim shumë special. Një urim shumë të veçantë, e cila u fut në jetën dhe në zemrën e djalit tim. Ajo quhet Gjilda Dorishti, gazetare e Report TV. E kam ndjekur në çdo emision. Më ka bërë të ndihem krenare. Zemra ime, të duam shumë. Je goca e munguar e familjes time. Je motra e munguar e djalit tim të dytë. Ti do t'jesh për ne, princesh e familjes. Gëzuar fesat e krishtlindjet dhe vitin e ri. Për gjithë stafin e Report TV. E falenderoj dhe përqafoj vjerën e Gjilda, zonjën Hatije Alidini, e cila na dërgoj këtë mesaj dhe na i mbajti sekret. Gjilda, u emocionove shumë? Fare, po fare. Në fakt, na kishe thënë kishim marrë karpeceta. Kishim përgatitur. Kishim përgatitur. Po gjukoni kështu, shihini lotët. Tani s'ka... Gjilda, jam pa fjalë, nuk e di. Nuk i se unë me Ildën e kemi provuar vitin për para. Imi bërë nuse e vjerë, kështu që me këtë rast. Unë nuk i them do të vjerë, e konsideroj si mami. Kam një marrëdhënie shumë të ngushtë. Nuk flas dot një. E përshëndesum e vjerën tënde. I ke thënë gjitha Gjilda me këtë që. Ndërkohë me këtë rast, nuk më ka qelluar asnjë rasti me thënë drejtën të përshëndes dhe të falenderoj edhe unë vjerën time, Kristina Mandro, mamane e Mondit, e cilën edhe unë e dua shumë. Besoj që edhe vjera jote mami Hysit është një zonjë që unë e kam takuar dhe i përshëndesim të gjitha. Ti frarë s'ke vjerë. Po esh. Jo, po e patë në thuaj. E kemi beqarë frardin. Mi më mirë, po shumë njerëz më ka shqetësuar mua. Shumë njerëz. Shumë. Jo, nga frardi, mos shif nga mu t'lutem. Mos shumë nga ty. Unë nuk përbaloj, unë do qohem nga studio. Orë është një dyshe, këtë herë. Dyshe. Që më ka bezdisur. Pashojnë në. Po ta një kush. Ta një se di kush, në animon Sara. Shëndetje o teta, faleminderit shumë që na dhatë këtë mundësi për t'i bërë surpriz një piton Freardit. Freardi na ka bërë gjyshur për erë të parë, e duan shumë dhe na do. Ndihemi shumë krenar kur shikojmë për dit emisionin tuaj. Ndihemi shumë krenar kur shkoni në për familjet, që kërkojnë njerës të humur. Për ardhjit suksese në punë dhe stafit të e drejthus. Gëzuar festat e fund vitit. Zoti u bekof. Dhe në fakt, unë dua të falenderoj në këto momente, Zotin Lambri dhe Lenerista që më dërguan këtë video mesaj për Freardin i cilit çdo dit na sjell atë byrekun, ëmbëlsirat që bëjnë... Edhe revanin, edhe revanin, sepse janë guzhinjerë, Freard? Jemi kënaqur këtë sezon me ushqimet në mëngjes. Me ushqimet e tyre. Tani u bëra më si Gjilda. Nuk ka fjalë. Puna është unë jam rritur me gjyshit. I kam njohur, madje kam njohur dhe stërgjyshit, jam rritur me familje të madhe, po duke qenë se gjyshit nga anë e babit i kam pasur gjithmonë në shtëpi. Je rritur me ta, të kanë rritur. Jam rritur dhe nëse ndodh për shembull që në familje dikush të dojë ushqim, mund edhe të përtoj, nëse do doja unë edhe në 12 natës do çoheshin të dy. Se janë të dy kuzhinjerë, i dua shumë, nuk e di se si e ke për këtë video, po sa të marrë emisioni do e mësoj shumë shpejt, ishte shumë e bukur. Sa e shetë, më tha që nga ka gënyra që më gjesë. Edhe unë jam... Jo, nuk kam nuhatur gjë. Qa, unë jam e sigur që Elda Lamja këtë moment e thotë është radha ime, që më ka bërë kjo? Jo, unë nuk dua tjetë radha ime, sinqerisht. Jo, radha jote është, nuk dua tjetë për radha ime, se kush, ku kam shkuar unë? Lëre, mos jep fare. Nuk e di, Sara, sinqerisht, këtu jemi Sara. Të gjithë. Mami, të dua shumë, të uroj vitin e ri. Unë do bëm një djalë shumë shkëlqyer në mësime dhe mezi po pres vitin 2023 që të shoh Flacëkon, të jem më mirë në botë.
Edeni djali që na nisi këtë urim. Ua, është, shiko, Edeni është Tani nuk. Është djali jot më i mirë. A ka reklama më? Ka reklama? Jo, nuk ka reklama, jo. Ka reklama. Do ke shequr pak të ta bëja të video sepse ai nuk ka qef të bëj dedikime kështu kur ja imponoj, në, imponoj në thojza, kjo është gjë e bukur. E ka bërë aqë dhaq me dëshirë, sa unë duat falenderoj Gysin këto. Si që të bashkë në ndori. Për esë më ka thë gjë fare. Po sigurisht. Ilda, me zi pres të djali që të viviti të një vlaçkon. Po. Edhe ti me zi e pres të gjë. Êshtë emocionuse në fakt, pas ka që kosh, pas ka që vitesh. Dhe ndërkohë që radhën ta ke Gjilda më pas. Po. Sigurisht. Pastaj do i bëjmë Gjilda. Mirë, ju më thatë, po, duke qenë se harrova të falënderime, duke qenë se unë jam më i riu, ta bëjte unë një falënderim 30 sekonda. Po, patjetër. Dua të falenderoj ty në radhë parë që falenderime tani për mua nuk ka. 30 sekonda që më dhe besimin që të punoja me, për Pagjurm, duke qenë se unë jam shumë e lumtur që kam pjesë të stafit. Nga zyra, pra isha gazetar Webi dhe kalova në terren, shumë faleminderit. Falenderoj Eldën që për çdo gjë më kritikon për mirë dhe çdo kritikë të Eldës. Sa jemi tek ajo zyra e Olerbog. Mërziten shumë se them pse se di këtë gjë, por ma thot Elda. Sa gjëra nuk di më frar që do t'i mësojmë gjatë rrugës. Kurse në mirë të jetës gjithë mësojmë. Kurse Gjildën dua ta falenderoj se deri më sot u bën 5-6 vite që un punoj në gazetari, është kolegja më e mirë që kam hasur dhe nuk thot kurrë jo nëse do t'i kërkosh ndihmë për sa i përket punës. Ndërkohë këto kopucët mbaj mirë se s'dua të më bie. Jo, i kam këtu. Se i kam marrë me shumë dashuri. Jo, i kam këtu. Por, meqenëse Edeni mezi po pret dhe ne mezi po presim, më that ka dhurata aty. Ka ca dhurata. Ka ca dhurata? Unë topa shof aty po të të ndihmoj. Jo, fare, ju mos u, sot do t'ju shërbej unë. Në rregull, dakor. Këto topat i ka vënë Sara për efekt që ju kur të hynit në mos të shihni. Mos të kuptonit asgjë që ishin dhurata prej vërteti. Oh. Këto janë vetëm për bebin. Ua, faleminderit. Ndërkohë që frat më ndihmo. Evelina, shumë bukra. Faleminderit Odet për mendimin e mirë që ke patur edhe sigurisht dyqanit Evelin që ka paska produkte vërtet shumë aksesorë. Ndërkohë kemi disa rroba, kemi zgjedhur një kostum që ta veshë ditën e parë dhe bëm llogaritne. Tilin në qeshor, që rrobat nuk mos jetë të trash. Nuk është kjo, kemi edhe këtë tjetrën këtu. Sa të bukura që janë. Sa më hipi dëshira dhe mua, Elda. Tani në koje. Mirë, falenderit. Evelinën. Falenderit. Mirë, vazhdojmë çik programin, sepse edhe unë mbusha plot emocione dhe ndihem. Mirë, duat ju bëj një pyetje në fakt. Sa e rëndësishme është koha për ju, për një gazetar, të jetë korrekt, të arrita ka pisa më shpet lajmin, të jetë i pari, mos të vi vonë në punë. Sa e rëndësishme korrekësia për ju? E njës me Eldën si më të madhen. Qiko, korrekësia është për këtë do. Jo vetëm për ne që bëjmë profesionin e gazetarit, por për këtë do. Duhet me qenë në njerë, si që thonë Gjermanët, fix si Gjerman, apo si ora zviceriane, po. Unë mendoj që, do e thënë, puna jo nuk ka orar, për hirtë së vërtetës. Pra, ne vim dhe ikim pa parë orën, dhe kjo në ndodhë shpesh. Pra ndaj në njërë, ku nuk e shikon një orën, ju me vini me vonesë. O, Gjinda, ndodhë kjo? Ndo njëherë. Gjinda, ku je ja rrugës e rda, Frardi, a shipe Frardi që mbanë orën, është më korekt, i hap i pari dhe... Edhe unë e kisha orën, po. E hoqa. Mirë, më mirë. E di që ka vendosur unë, për ju. Ha? Të vendosa një orë në dorë. Më dukesh si baba gjyshi. Sot më dukesh si baba gjyshi, sinqerisht. Të vendos nga një orë në dorë, që ju... Ua, pra ndaj më të hiqe tani. Dhe po e shia orën ti, pra ti thash, po pësë ma morë. Sara, më falë që po lëviz në gjdo vënd të mundëshëm. Jo, ndërsa unë... Më falë. Unë diçka tjetër si e në përmëndje, sepse më tha cila nga këto ora të pëlqen, se dua të blej një orë. Dhe unë me shien timi, thash kjo shumë e bukur, po ka mundësi që tjetë ajo që kam zjedhur, me pas kam zjedhur për vete. Kur ta tha ty, Elda, se ka di që më thot dhe mua. Po mi nxini sekretet, ha? Po, flisni. Po para... Unë ta dija që të ishte në një orë për mua, shas gjithër në një të bukur. Në mos gabofsha një javë, para një javë.
Po e ka edhe një për ty, e ka edhe një për ty. E kam për të tre, si të ndajun juve të dyve. Do të hapni, uroj që t'ju pëlqej. Besoj kjo është e jotja, kjo është e jotja. Jo, ju nga të rova, jeni kështos. Po se ndrojmë. Hasta i në shikojni këto ora. Ndërkohë që unë dua të falenderoj nga zemra, preciozëm dyqani që prej 17 vitesh është në shërbim të klientëve me brandet më të njohur në vendin tonë. E gjeni në QTU, Toptan, Myslymshyr, Ring dhe Teg, uljet kanë filluar dhe 20-50% për të gjitha bijuterit dhe orat. Preciozëm e çmuar si koha dhe falimderit Jona Muçi. Dhe nga Precioza unë kam fakt po, Elda. Gjerdan, edhe një pal bath, që më ka duruar njëri special një jetës time. Dhe pak unë. Që nga në shumë bukshme. Fremde, unë jam qefli orash. E di, po unë sa kam blerë se je qefli, ua kam blerë që t'jeni korekt në zyrë. Këto do e vën nga e hëna në prejnë. Ta vëqë ta një, pa tjetër vjeni. Kjo është efekti perl. Pa, shumë e bukur. Gjilda e ka me gurat zvarok, si më zgaboj, po. A ju pëlqen? Shumë bukur, faleminderit. Shumë faleminderit. Po sa jeni lodhur? Po e mbyllim këtë vitin, sa jeni lodhur? Që keni nevoj pak për relax flodhje? Në një dhurat tjetër? Po të këtë dhurata, themi që jemi lodhur. Qikon, lodhur, çdo njeri kur vjen fundi i vitit dhe bën bilancin. Mos folkaj shumë tani se po mbarojnë minuta dhe kam gjërat të tjera për të dhënë. Po mbaj tani minutazhin që të kesh mundësi. Po bie telefoni? Kush nga ka marrë? Kush po nga merë? Po ne sigur se kishim sot me telefonata. Po pra, kush po nga merë? Alo? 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 Su përgjigja s'kush. Do shta telefonat. Kalojmë të emisioni. Ishim të pjesa që... Jeni zëmbos t'jela që jeshtë atë zënë, ke nevoj pak për relaxa? Jo, s'ka gjë, ne gjithë të tash dhe njëherë, kur vjen fundi i vitit, gjithë ka nevoj për atë relaxin. Mirë, kjo është për ty. Kjo është për ty. Është abila estetik, për të qenë në formën tënde më të mirë, shko dhe relaxo në këto ambjente kaq të bukra. Faleminderit Daniela Çuni që mundësove dy vajzat e stafit tim të vinë dhe të marrin shërbimet në qendrën tënde. Ndërkohë, çfarë ju ka vendosur? Mua një masazh, shtatë zanie dhe pedikyr. Masazh relax, edhe scrub body. Faleminderit. Faleminderit shumë. Ka ca momente në fakt në jetë, po edhe si këj momenti i sotëm që ndoshta fjalët janë fukarallëk, si i themi ne në gjuhën popullore, apo ca momente që s'ka nevoj fare për fjalë, vetëm për ndjesi, për emocione, për gjëndje. Unë e kam, po e ndjej tani së brënë shmi dhe jam bushur këshumë, nuk ditë të themë se si jam, por tani për efekt kamerë dhe televizim, nuk duhet ta jam vete. Nuk duhet ta jam vete, por jam shumë e lumtur. Por jam shumë e lumtur, sinqerisht jam shumë e lumtur. Në më vjen mirë që ndjeni të lumtur, sepse gjithë qëllimi këtë emisioni ishte që sot të ishim ndryshe, ta përmbyllnim vitin bashk, të katër në këtë studio, o po këtë telefoni pra bje? Do të nauroj dikush? Jo, nuk e di, mund t'jene një... Alo? Mund të nga telefonosh pak më vonë, lutem? Do të nga telefonosh pak më vonë, të lutem? Ka ardhë një porosi, thotë Roja, ishte Roja. Më falë, dhe sa minuta kanë gjelë dispozicion? Se di. Prap surprizë. Një më pëse i me një gjitha, baruan surprizat. Porosia po person? Person. Ka ardhë një porosi më tha. Person. Po pas emisioni, bëjmë bjullin emisioni dhe shkojmë bashkë pikërisht për ta parë që a porosia është. Ua. Alo? Nga ka bërë me hije. Alo, përshëndetje? Mbroma Odeta. Kemi Karlon, përshëndetje Karlon! Unë ju falenderoj për ftesa që jemi këni bërë, unë nuk jam aktualistë su në Tiranë, por jam shumë afër jush, dhe po përfitoj nga kjo rasti për të bërë një zuar festat për gjithë të shikuet e të report TV,
gjithë teleshikuesi juaj, edhe da kthjeni për një gjithë viti për të bërë investigime dhe të bëni, jo të bëni si e keni bërë gjithmonë, duke respektuar njerëz me etika, me respekt, me kujdes. Carlos, për vitin tjetër. Edhe ne të urojmë gëzuar dhe ishte një telefonat vërtet emocionuese. Stafi im këtu surprizua dhe kur dëgjua zërin. Ne jemi shokuar, Carlo, në këto momente, se kemi kaluar një seri surpriza që nuk i prisnim në fakt, po kur i bën tek të tjerët, nuk i përjeton aq, po kur t'i bëjnë të tjerët, me thënë drejtën që ka e vështirë. Pa gjurmë do jetë edhe për vitin tjetër e emisioni e surpriza, kështu si keni punë gjithmonë. Urime dhe gëzuar. Urime dhe gëzuar, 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 Carlo. Carlo është në Itali me familjen dhe ishte duke na ndjekur dhe na bëri këtë telefonat. Sinqerisht e falenderoj, sinqerisht e falenderoj që na mori dhe na uroi. I jashtëzakonshëm edhe për mundësinë sigurisht që na ka dhënë për të qenë në pjesë e report televizion, pa tjetër. Unë prej 5 vitesh bashkë me ty, Gjilda Katri, Gjilda dhe Frardi. Ndërsa Gjilda Katri. E kupton Elda që Gjilda dhe Frardi kanë ngrirë fare? Po qa keni, more, ju si jeni kështu në zyrë? Ka shumë u emocionuar? Shumë. Nuk e prisja fare. Në investigime, se mi mësuar me kështu surprizash. Prandaj na thonë të Odeta ne që s'kemi shumë kohë, s'kemi shumë kohë. Po bra. Mirë, se po shkojmë drejt fundit. Sara më thotë mbyllë, mbyllë, po shkojnë drejt fundit, por për para se unë të mbyllë, duhet falenderojmë disa njerës. Dua të falenderoj të dashurmish një grup shumë të madh persona që punon çdo ditë me përkushtim për emisionin Pa Gjurm dhe nis me Regjin, me Sara Jaupaj dhe Gabriel Cenon, ju dua shumë, Audion 2 Djemt, Irdi Xhepin dhe Ekli Çashkun, në Playout Rej Fuga, titrusen ton Albina Elezi, operatorët e studios që i kam këtu për bal, Andi Gjameta, Amarildo Dervishi dhe Elvis Feza, operatorët e terenit që kemi Bledin, kemi Arianin, dyçuna të mbrekullushëm që janë gjithë ditë me stafin tim në teren, montazhirin ton Enrik Latolarin, por edhe bashkëpunëtoren time, për gjithë këtë emision, Ledina Jakimi që dua të më vi këtu. Pa Ledinë zbeja do të asgjë. E dini që i kam përgjitha me Ledinën. E kuptove. E kuptove. Mirë, por shkojmë drejt fundit dhe pa dyshim, ne do të ambyllim me një darkë sot. Të gjithë të bëjmë i bashkë dhe të shkojmë dhe ku të darkojmë? Ku të darkojmë? Surprizë edhe kërë. Surprizë? Drejt fund beti surprizë tani. Mirë, të na japi disa planet të... Të një restoranti, një prej restoranteve më të preferuar për mua personalisht, është Oda e Hasanbeut, që ndodhet në mullet të Tiranës, mes natyrës të dashurmiq, pastaj mos të flasim për gatimin, aty gjithçka gatuhet me shije dhe dashuri, muzik live, gjithçka për të shijuar edhe për festat e fund vitit, ku mund të bëni rezervimet tuaja. Faleminderit shpëtim, që sot na ke rezervuar tavolinat dhe vetëm pas pak do jemi aty. Ajde Ledina, e di që nuk e veshur për... Edhe unë, ju uroj të gjithve, gëzuar këtë vit, qoftë një vit i mbarë për të gjithë. Edhe Elda e ka një urim. Pa tjetër, gëzuar për gjithë ata që na ndjekin, për gjithë teleshikuesin ton, besnik pa tjetër, ne do të kemi surpriza pa tjetër dhe misioni vazhdon. Për pos këture emocioneve, ne nuk kemi mbaruar këtu, thashë dhe njëherë, misioni vazhdon, ne jemi... Të katërt, do shtohemi pa tjetër. Dhe Carlo na i konfirmoj që do jeni dhe vitin tjetër. Gëzuar, gëzuar dhe bashkë.